Ministri i Brendshëm Samir Tahiri ka dërguar një letër presidentit të Republikës Bujar Nishani me anë të së cilës i kërkon të verifikoj vendimin e gjykatës së apelit i cili la të lirë gjinikën i dyshuar si vrasës me pagesë, i cili u vra më 2 prill. Tre anëtarët e apelit Edmond Gogo, Gramoz Levanaj dhe Fatmira Hajdari e kryesuar nga kjo e fundit rrëzuan vendimin e dhënë nga gjykata shkallës së parë për shtetasin Gjinika. Ministri Tahiri kërkon nga kreu i Këshillit të Lartë të Drejtësisë për të nxitur këtë të fundit që të marrë edhe njëherë në shqyrtim vendimin e gjyqtarëve të cilët çuan në lirimin e gjinikës. Vendimi i apelit ishte një paradhënie e një atentati mafioz që shkaktoi 2 të vrarë. Vendime të tilla cënojnë rënd pritshmërinë për drejtësi dhe siguri, thuhet në letrën drejtuar presidentit Nishani. Në letrën e tij ministri i Brendshëm Samir Tahiri akuzon gjykatën e apelit për vendimin e dhënë. Shtetasi Gjinika së bashku me një shtetas tjetër u vra në një atentat mafioz para 3 ditësh, duke u shndruar vendimin e gjykatës së apelit që e la të lirë, në paradhënien e atentatit që shkaktoi 2 të vrarë, gjë që nuk do të ndodhte në rast se vendimi i gjykatës së apelit do ta linte në burg, shprehet ministri i punëve të brendshme. 21 janar të këtij viti, Gjinika u arrestua nga policia me akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë ndaj shtetasit Gentian Kacaj në prill të vitit të kaluar, si dhe për vrasjen në janar të këtij viti në kryeqytet të shtetasit Hasan Talja. Gjykata shkallës së parë rrethit gjyqësor Tiranë dha masën e sigurisë arrest me burg për këtë shtetas, për të ardhur më pas tek rrëzimi që i bëri apeli këtij vendimi duke lënë Gjinikën të lirë dhe detyrim paraqitje me pretekstin se nuk kishte prova që vërtetonin akuzat e ngritura ndaj tij.